Oi, Zogo! Fix për të këngën është. Oj, Zogo, ja e malito, oj, Zogo! Oj, Zogo, je lek me via! Për shëndetje të gjithve. Për shëndetje edhe një herë, ju lutem angrini pak volumin e moderatorve në studio. Please. Po ti vetëm këtë thjesht ta hapim gojën, neve na kupton ora, se na njeh po bëm 2 vjet. Tani po të buçasë zëri këtyre të dyve. Bërëm thash, bërëm thash seriozisht, po po se kam. Muri, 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 në kem bështet për muri, e jam o tajna. Jemi në pjesën e fundit të programit, edhe për ditën e sot, do ta mbajmë disi më ndryshe sot, në fakt, me gjëra që unë, në fakt, e shi pash minutin e fundit dhe dua që t'i ndaj me juve, ishin vërtet shumë interesante, është një faqe shumë ndjekur o motra, ishte shumë interesante, në fakt, me këj ke motrën, se unë jam gruja. Gruja, e, po mi, e pak nga të gjitha, o nuqe. Edhe shi që thoshte këtu, o jeta ime, hanë si lop dhe nuk ka të bëj për shenjat e horoskopit në fakt, duat flasë disa minuta e shumë shkur, që që thot o jetë, hanë si lop dhe nuk shëndoshen. Luani, Demi, Virgjoresha, Gaforja. Êshtë e vërtet. Gaforja nese. Sa kam qesh. Gaforja në ka shtu kjo. Jo, afroje fokus qyqa. Jo, përjashtojnë, beso mua. Jo, ja shife qyqa kjo të besë. Edhe unë hashtu, është e vërtet. Ta qoj screenshot, hanë si lop dhe nuk shëndoshen. Luani, Demi, Vigjeresha, Gaforja, Briciapi, Binjakët. Hanë shumë pak, thot, dhe shëndoshen si lop. Peshorja, Shigjetari, Akrepi, Peshqit edhe Dashi. O Zoge, di që ti në njerë, se s'ka fajnë e era i kryeministri jonë që thot to, që shpifine, se ka shumë njerës që për klikime qaj nuk shpifin. Jo, mërë është e mërë të... Bë, bë, vazhdoti. E kemi parë vetën shpesh në përportale, nejse. Bë, vazhdoti, bjeri. Dë gjota një Zoga, heqim lopën nga dora. Pa. Dhe fokusohemi të kajo që është më e rëndësishme. Kila në quar pak më përpara ndarjen tënde, ka ardhur një ndarje e trështueshme. Pra portalet e të shkruaj. Le themi që ti... Jo, nuk jam mërzit fare me thëndë vërtet. Po prit më se unë stash jem mërzit. Nuk ishtë mërzit, vetëm 2 ditu mërzit, sa filloj puna, me datë 3 iku. Si ishte ajo ndarje, Zogu? Ishte një ndarje me grindje? Ja. Ishte një ndarje që ti e vendose? Apo e vendosi personi tjetër? Si ndodhi kjo, Zogu? Dhe gjë mua, gjdo fillime ka dhe një fund. Pra, këto shprit, klishe, gjdo fillime ka dhe një fund. Asgjë, më digjë që. Më interesant. Më digjë, asgjë. Më interesant, pra jepi rritëm e misionë. Jo, do të rëngët vërtetën fare, pa do reze. Asgjë nuk zgjatë për gjithmonë shpirtin. Gjdo fillime ka dhe një fund, një kjo. Ama ti ta bën akoma zemra bam. Si? Ta bën zemra bam bam akoma? Ja, ja, ja. E sigurt? Nuk ma bën fare. Se makin fillon e qanë? Rak, tak, zemra mbon. Ua, ka qartë makinaj. Unë jam, lejemi se që a thot kjo pëhet, mos i besa. Shifejeta? Jam, shkujti vetë e lasin. Ja, shifeja, bëra mi që e lasin, nuk zja 2 sekunde e shkru. Shiua, pita ndjerë bojën, po pushore, pushore, mos i e ka i shumë detajet, se si djetë përshëndesin special princeshen e Instagramit. Dhe ndërko Diana, dhe gjo mua, asë gjë nuk zgjatë për gjithmonë. Si thonë, asë e hiku koa e brezit të prindërve tonë. Ata këshin dashuri sinqertë. Bravo, dashuri e sinqertë një dhe me një burë kalun gjithjetën dy thoshte gjyshe ime. Se ku që ka rejtë të njëri nuk e di. Thoshte gjyshe ime gjithë rafmet. Se qa po thuati që s'ka pasion e sinqertë atje? Që fundë martoj që njerëzit këshumë, hajtë mos ishte detyrim, shtoj popullësia, nga 800.000 banorë u bëmë me 3 milionë Nuse, tregon të i gjyshja atër e gjithë rafmet historinë e vetë të dashuris, Pavlina dhe thoshte atër e që me një burë 50 vjetë, gjithë jetën me një burë o zemra. Pyte dhe e mje, pyte, ta shishësh me sinqertë. 50 vjetë o zemra, për zotin darë. Ta pysit njërë të dalisë. O jetë, që qaj, o jeta. Po qaj këto mua bejtë që bënë mozok. Zemra, digjo këtu jetë. Kushi ha këto, mozo, kushi ha këto. Digjo, digjo që. Ore, po, kote verit edhe filma dollë me sekretarën. Një histori dashurie në kota e ndër hoqës. Priti. Pra, gjyshja, le temi, është betuar në ndërshmëri të përjetëshme. Priti, tashi. A e ka bërë dhe mami ju të njëjtë në gjë. Pa tjetër. A e bërë ti, biri. A e bërë edhe ti, djali saj. O, zemra, këto gjëra shkenë brezë në basë brezë. Pra, letemi që ti me këto duhet kishe vdekur me Gjekin. Këto janë, e Gjeki, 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 dje ka polu. Ore, po, dje ke lisë të qarqafër. Se e ndrove ti, se e ndrove ti
Gjekin pra. Pse ti nuk e qove amanetin e gjyshes dhe të mamit brez pas brezit? Sepse, dëgjo këtu, sepse Gjeki në fakt... Se të hëngër deri, o qëtë! Dëgjo pak, larkë syrit, larkë zemrës, si thonë asaj. Po, si thonë asaj. Ajo është të putë, sepse vajti speciale për të kënduar në Kosovë, Maqedoni, që është e vërteta. Vajti speciale për Kosovë, Maqedoni. Kush vajti? Gjeki. Ajo në fakt që është e vërteta, vajti speciale në Kosovë, në Maqedoni, larkë styrit, larkë zemrës në fakt. Lërë teritar, që të bo bajat, po. Iku është këput vajti vërtet në Kosovë, në dias... Po qarë është bërë me fmi Gjeki tani vërtet? Jo, mi e të qyqa qa fmi e. Po qarë përse shpikin laj me kotë. Ku ka fmi a jam? Ku ka thënë që është bërë me fmi, ma ka thënë veçantë, mos ka... Jo, mi zemër qyqa. Ua, shihem, o, kanë të thukën që s'pas ka fmi. Jo, mi e të qyqa 20 vjeqa, do bëj fmi. Zofë, më falë tani, se po më ndzirë mua, kemi qënë ullur të kjoj këlltuku pa kamera, më thërë, është atë zanë, Gjeki. Jo, mi o jeta ime, është një komëshia ime, të thashën të, një komëshia jo me Gjekit, e nga taronë. Ti ma ke thënë ta ma fix, po mos ndoshta pas ka bërë ndo një heqin, ndo një gjë dhe zuhet thënë më. Jo, digjo zemrën tate, jo, mi jeta ime qyqa, se s'kam sekrete me ty unë qyqa, digjo këtu ja, një komëshia jonë tash e Gjekit gjatë bashkjetesës tonë, po t'je ke keq kuptuar nga fluksi mesajëve. Luksi, po unë të kam thënë në shprej matur, po ti e nga të ruar. Aha, okej, mirë, mirë, e kuptova. Ndërko zemra... E kapa, e kapa. O zok, po ti kur uspostua aktiviteti... E kapa unë dhe gjithë shqiptarë. Po, kur uspostua aktiviteti në Maqedoni dhe në Kosovë. Në Kosovë. Ti pse nuk e spostove aktivitetin atë? Po, në kisha punën këtu, nuk mund t'alia do të punën për të shkuar. Po, është e vërtet. Kisha karrierën, kisha punën këtu. Pra, se cili nga ju, dy... Do me thënë të lezeqëm. Larkë syrit, larkë zemrës. Ndoj që të karierën tuaj. Dëgjon qik, ta theme sinqetjet në firimet e para, në ditët e para, në faktu mërzitës i shimë su 5 vjetë gjatë gjithë kozë bashkë. Jo vetëm, po mërzitës e ti e dium për qa mërzitës. Kur bi kja ta gjena... Ska lidhje zemrë, nuk ka lidhje qyqa se unë zvuj për buk në gojë si jam kurafsha, mos u vrafsha, një telefon dhe bërë. Jam kurafsha, mos u vrafsha. Jam, o jeta, jam vjetë makinat blindu me tipit fundi, një telefon dhe bërë. Ti shë t'ja s'kuptimin e shprejt kurafsha, mos u vrafsha. Kurafsha, mos u, o zemrë, jam krejt okej. Pra, kur tuhet kurafsha, mos u vrafsha, dhe gjithë top, top, trok. Jam shumë, o zemrë, kam shumë miqdashës, kam shumë njerës të mirë. Në falë një zogë, jë shumë i sinqerë, po. Pa tjetar, në dëgjo mua këto. Dëgjo, unë jam kurafsha, më sub vrafsha. Dëgjo, që do të thotë, ja bitu... Po, jetë të copra! Shtrijem këtu, mëzëgjumi... Ua, po që më brëm, zogu, sinqerisht, tash po i bëj një darë këzemërstime dhe të mirë. A kam gërhita, nuk se brëm gjumë, gërhita? Jo, jo, thash dhe të flie nga unë. Dëgjo, se vim bashkë me makinë e së më gjesë. Unë do t'u tregoj një sekret për të gjithë ato persona që gërhasin. Unë dua t'u tregoj një sekret për të gjithë. Po t'u hiqë i kam i dhoma t'u. Për të gjithë ato persona që bërtasin në fakt që është e vërteta, duhet t'ja lëviz një kokën në natën. Më kupton? Pra, gërhasu në dëjan, qofë se unë gërhas natën ti, ma t'un t'u kokën natën. Zemra. Ju është të zonë këto putalizma, amalë. Do me thënë, të ta tundë për gëritje, jo për që tjetër. Jo, ma tundë kokën natën, do me thënë që... E di si bëhet o zonë, bëshë... Jo, dëgjo, nuk ka lidhje. Por, dëgjo, është shumë mirë, do me thënë, sepse pushon edhe nuk gërhet më. Ta provojë, nesër, nda. Nuk provojë, se unë nuk flimë njëri. Që do të thotë, nëse unë gërhasë shumë, edhe ty të shqetsoj, ta nëzirë gjumin e natës, ti do me thënë, që është për gjumësh? Shiko, kjo është së mundje që kanë treqeriku shqiptarve, po ne nuk tim të akuroj, mund të entova të akurojan dhe më thari lachën të nga buaj. Aman se me një person... Se mamon që prima? Nuk rrjet me një njeri në ndonë që gërhet në faktë. Sepse blokojnë kanalet e aerosis mi disë hundës dhe veshit, më kupton? Edhe t'japin gërhitje. Me njerës në ndonë që gërhasi nuk rrjet në faktë. Ose njerëzit që janë allergjik, më kupton? Shtatanik,
njerëzit tetanik, me këto njerëz nëntanik nuk rrien. Nëntanik janë gjizë, mra. Nëntanik janë normal, po shtatanik dhe tetanik. Shtatanik jeton, tetanik është shumë i vështirë. Nuk rrien me këto në fakt që është e vërteta. Sepse janë shumë vezves, janë shumë nazeli, janë shumë kapriqoz, do njëherë janë shumë edhe melankolik në të njëjtën kohë. Këto pra shtatanikët, prematur, tetanikët, janë me huqe. Në marve. Në kupton, sepse unë kam studiuar mjekësi dhe di shumë për shtatanikët, prematur, tetanikët. Çfarë kanë shtatanikët? Shtatanikët kanë një gjë që nuk durojnë, sepse, si që nuk kanë duru dot me dal nga barku nonës që trak, Nuk dilet nga barku përgjithsisht, vetëm qoftë po flet për operacion cezarian. Patjetër që më operacion. Për cezarian. Patjetër. Dëgjoj mua, jam specialist. Pra, këto nuk kanë duruar dot të dalin nga barku. Sepse gjuni. E këto gjuni kështu jeta. Ose ku pse kujton se ke flok? E gatrove. Jo, jo, jeta apo i çojnë çik kështu. Zemër, është kjo kufje. Si ajo drakuina Klea. Dëgjoj zemrën tate. Në dëgjoj, pra shatanike. E në qikë do bitë fiket nga qeshme. Një sekund, se dhe unë nuk jam mirë. Në fakt, për të gjithë që ka dhe unë kam studiuar për aktrime dhe gjitha kjo është një, po, është një gjëra të improvizuara të qastit. Po, të qastit, si bjureqet që haqë gjdo tita shpirta. Jo, nuk i hapë për ditë, po ditë jo shpirta. Është një rinjë të vënd që të Shqipëria është yllë, ku kemi ne probleme, ne s'kena fare, ne taksat zero, më tulltat në botë, e ti soje. Kryesoria për ne është që ne i marim gjatë me sportivitet, ne jemi një popull që nuk bëzitim. Baba, kjo është me në cishme. Ne, me halë, pa halë, ne këto jemi. Pra nda jemi këtu ku jemi, sot. Ne, me lek, pa lek, ne këto jemi, shpirti. Ne jemi mësuar, për shëmbu, me 10.000 lek, ne jemi mësu me 2.000 lek. Hajde, për shëmbu, a kupton? Ne nuk nga bëm shumë për shtypje. Pra, qëfar do bëje ti zok me 10.000 lek të vjetra dhe qëfar do bëje ti me 2.000 lek të vjetra? Ja, tashi, që do bëjon me 10.000 lek, do të ullja, do merja mix frutash, makjato, uj pa gaz, do i briosh, ndërsa, po të kisha 2.000 lek, do merja vetëm një makjato që më shpëton, po. Edhe kitchen të kafja lagjes, pesin dekshe. Edhe një uj, o zemër, të leve janë shumë të shtrejnëta, më që nësë është një 1.000 lek makjatoja, 900, 1.000, 1.100, uj pa gaz. E disa i kene për botore. A shumë shtrejnë të Dajanë, për zotë. Me gjoti me shku me ne i kështu se zdume i bëra se klamën, po. Zemra është. Me shku të këto kompanit amerikane, ne si tu s'ka, që t'shko 30 euro mjesi për një briosh e një kafe, që do thoje në këtë rastë? Jo, jo, digjo, restorantet, ushqimin Shqipëria nuk e ka të shtrejnë. Supermarketet, i ka, sepse jashtë janë më të lira, po majsa kam parë, do me thënë, që mos bëjmë si ekspert gjithmonë, restorantet e këto nuk i kanë aq shtrejnë në Shqipëri. Po, jashtë shumë. Ato që kanë shtrejnë janë robet, janë biletat e avionit, janë skandal, janë këto veshje, këto gjërat. Elektronika është shtrejnë. Po, elektronika nuk është. Rrogat e ulta. Rrogat pasaj janë të ulta dhe kjo nuk justifikon çmimin për këto, për gjërat e luksit e tjere tjere. Është e vërtet. Po ushqimin ti zgjedh një restorant të shtrejt, që ka këtu pa fund, po zgjedh edhe një restorant ku me dy veta më tash dhe 20.000 lek. Po, me 20.000 lek, fare, dy veta. Me 20-30.000 lek knaqesh. Por ne nuk kemi rrogat, zoga. Nuk kemi rrogat e larta dhe për këta arsye, përfundojmë si puna jote. I gjithë problemi në fakt është e vërtet ka shumë njerës që ankohen në fakt, për pavarësisht se ne ankohemi, vjetre që kafet janë plote për plot, baret, shisha. Po që do të bëjnë këta njerëzit, tujti, të rinjë mërzitën, vrasin vetën? Në fakt të mira bëjnë se me halve, si pa halve nuk e vrasin mundi e farë, dy lek që ka një shpenzojnë, të nesme në rinjë që apresin, a kupton hajde po na doli, prapë mirë, si i thonë asaj. Por, pavarësi se ne ankojmë i shikojnë që koshat e plerave janë plote për plot, Dajana. Është e vërtet. Këto thonë që s'kemi janë diktit gjithë me telefonat fundit, gjithë me Samsunga, me smartfona, me më të tash me ofertat 30-20.000 lekshe. Por, në faktë, shumë njerëz ankojnë për krizë, shumë thotë s'kemi, shumë janë diktit, po t'i shofësh njerëzit të dërgarku me traj se këshu. Plot e për plot gruje. Po pra, o zok, se ti se kupton një gjë, pra, krizës e diku ke, kur ti me atë rogën jeton dhe shtynë muin, po që nuk mbledh, e kupton? Or, o zemra ime, pra ti dhirësh jeton. O rushi, nuk ke qatë mbledhës, ose nuk ke të lënë qokat të ngrësh kokën o qonë. Me kë ke rush, me besin? Me mua e kishtë. E me njën herme, ta shime besin e kisha, nuk të lënë qokat të ngrësh kokën o djali. Po pra, pikërish, pra ne po them, po kse kjo është lux. Jo telefoni, jo 30.000 lek në mujë interneti, jo letra higjenike, jo shampo koke, jo shampo trupi.
Jo 13.000 lek në mu interneti, jo telefoni shpirtu. E di. Po, 13 vjetë e bëj, po, se unë përdhonën time ta mame kam, se s'kam që dua, se kushta përdori wirelessin për veçme, edhe kam pagu këtë, kam marrë në ofertë. Po, ju kopë se bëni këshu, që gjithë palati me 13.000 lek vjetra, gjithë shkala jote. E, po, nuk ka, po, zema, se me të kompani... Pa e përmëndurimin e kompanis, me këtë kompanin që kam të lidhuru në internetin, dhe me thonë që nuk kap shumë, në momenti ku në dalë kësë saloni, unë e kam mund dhe minket... Po, nuk është aparatura, jo interneti. E, dhe gjo mua të të qërë. A, e ke për internetin vetëm për dhoma. Se e ka aparaturën që s'ka si nga port. Jo, mi jeta ime, dhe gjo, nuk kap shumë wireless, po të shkosht e saloni, nuk është shumë i fuqishëm nga që kam bërgte... Po, pra, pastrusja është një zonjë që për kujdeset që pastron e bën. Jo dritat, jo 10.000 lek. Po ti pse nuk u bëre administrator i lagjes i përshkallës pallatit? 400.000 lek rrok. Administrator në fakt është dikush tjetër që është. Çfarë u bëre ti? Është një zonjë tjetër që merret me administrim. Do shkëlqente shkalla, mis për ja për ja kishte i mis shkalla. Në shkallën e kemi ja kur të vini do ta shihni është e lyer, është me blinduar. Ja do vim tani për vizitë. Me cetafoni hajdeni kur do na njoftoni një javë 10 ditë përpara që të përgatitemi thaçë është e vërtetë. Ja ftoni si mi torti zëmbë lekë. Çfarë duhet bësh? Çfarë do bësh ti për përgatitje për artin ton? Po të nxjerrim ato sigjadet e buka. Të nxjerrim gotat e buka që kemi poshtë krevateve. Të nxjerrim filxhat. Grato Diana vazhdojnë akoma si që moti që kur t'vinë në naton, akoma mbajnë pjata për miqt, ka si që i futin poshtë krevateve, gota kastile, filxane kastile, luk pirujnë kur vinë miqt. Ua, akoma vazhdojnë... Sa kanë vuajtur shqiptaret, sinqerisht. Shumë. Nënat shqiptare janë heroina. Edhe gjithmonë kanë menduar dhe për familjen, edhe për miqt që do vinë. Që që bëjmë një super përshëndetje për ato nëna që... Edhe pse i kanë gjërat poshtë krevateve, këto gotat e këto janë të pastra, janë mikpritse, janë të dashura. Janë nikoqire, janë... Këtës du të atoja kër e thua ti se si e thua të. Nese. Mirë, Zoga, erdi fundi. Erdi dhe për sotë. Për të takuar sërish nesër. Nesër. Lanqoje që nesër të shihemi në orën 8 të mëngjesit. Edhe mënyrat për të na ndjekur lanqoje. Arjan, le dali kabullin, kjo do t'alë. Kjo ka qënë gjithçka e përgatitur për sot. Nesi gjithmonë do të shikojemi nesër në orën 8 të mëngjesit që ndroni me ne, ndërkohë ju lëm në shoqërinë e programeve të tjera të Ora News. Mos harroni të jeni pjesë e Instagrameve tona Hermes Nikaj, Dajana Shabani dhe Besmir Metani. Shikojemi nesër. Bye bye little sister.